Vetëm 2 muaj më parë, me vendim të kryeministrit Rama, Briseida Shehaj lë detyrën e drejtoreshës së përgjithshme të tatimeve për të marrë zyrën e zëvendës ministres së financave. Kush është problemi? Sot, ajo është zyrtarisht pa punë. Kush është problemi? Është prap kreu i ekzekutivit Edi Rama, i cili e shkarkon Briseidën, edhe pse arsyet e pakomunikuara mendohet të kenë të bëjnë me një përfshirje të saj në listat e deputetëve për zgjedhjet e ardhshme. Trevjetorin e Briseidës në krye të tatimeve e ndërpreu emërimi i Vasilika Vjeros, e cila 3 vitet para ardhse ka drejtuar qendrën kombëtare të biznesit. Shkarkimet që mbajnë firmën e kryeministrit kanë prekur edhe doganat, ku është larguar Pranvera Fagu, e cila prej një viti në pozicionin e drejtoreshës së përgjithshme, tashmë do të drejtojë ÇKB-n. Por posti i kreut të doganave, fillimisht i mbajtur nga ish freshistja Elisa Spiropali, ishte një prej emërimeve më të përfolura të kohës. Së bashku me atë të Shehajt në krye të tatimeve. Kjo edhe për shkak të gjuhës së përdorur nga kryeministri gjatë zyrtarizimit të vajzave të tij. Në këto dy pozicione fakti zonjush është më i favorshëm sepse nuk ka orare, nuk ka fëmijë për të marrë nga shkolla, nuk ka burr për të gatuar e për ta bërë gati, nuk ka halle të tjera përveç hallit vetes dhe të suksesit individual në funksion të karierës dhe kush kërkon kritere, ja ku e ka dhe i kriter tjetër. Por nuk vënoi dhe freshistja Spiropali njoftoi metamorfozën e radhës. Dërheqjen e saj nga posti i drejtoreshës së doganave në mars të 2015-s e njoftoi përmes rrjetit social Facebook, pasi sapo kishte humbur kriterin plus të kryeministrit Rama. Sot, sekretare për rinin dhe zëdhënëse e kryesis për Selim Vjollc, Spiropali duket se lëvron mes posteve, mbase të përshtatshme për një nën. Teksa Briseida, kakë falinderon. Kushdo mund të ketë aftësi, por kryeministri arriti që një grerës që nuk dëgjonte, ta kthente në një bletë që bërë një punë, besoj të mirë deri më sot.